إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. فالدرين تموضن الله يتسلنا منسي ممشيرا نتيجة تابريسهم كتموا يتماض تمشيرا استرحمتت تشتاكا لهم ذا بيسة نبار ذيات شنبار تكتموا يه ذا قردو عليشت كمي في اللوار بيسة ندو ذا بأفروهم ذا بيسة سدوت جسد جسم ندو تموا يترامزان يمي دوكو كناتشور me muajnë Ramazan, e qysh mësë më knasht njeri ju me Ramazan, ku 24 orë jemi në adhorim, jemi në madhrim, jemi në ibadet, jemi duke shijuar të mirat të Zotit, duke knasht shpirtin ton, duke punuar për gjenetin ton. E sa embel është fjala gjenet, sa mirë t'inglën në vesh besimtarit fjala gjenet, e sa shumë njeriu malë njëhe dhe përmalohet për gjenet. E kush është ai i cili nuk përmalohet për gjenet. Nga njeriu i parë, e deri tek njeriu i fundit, e cili thët la ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah, edhe Ademi alayhi salam, i cili kishte parë gjenetin dhe kishte jetuar në gjenet, dhe kishte shijuar të mirat e gjenetit, pasi që nxarr nga gjeneti, u përmallua shumë, u mërzit shumë për gjenet, kajti shumë gjatë, shumë e lotin e derdhe, dhe kërkej pejtë madhët Allah, që Allahu t'ja bjen një send nga gjeneti, që ta kujtej gjenetin, e Allahu ja zbriti në gurin e zi, i cili është vendosur në qabe, edhe bante me vete Ademi atë gurit zi, edhe o qmalte me të mirat e gjenetit, për malën e malë që kishte për gjenet. Të gjithë rap të dëvëtshëm të Allahot, në kryetyre pejgamber të Zotit, kanë qenë njerëzit më të malëngjyrë dhe përmaluar për gjenet, sepse kanë kuptuar më së miri natyren e gjenetit, edhe ua kanë spjeguar pasuzve të tyre, se ne o ju njerëz, jemi krijuar për gjenet, nuk jemi krijuar për dynja. Këtë, u a thënë të dhe pejgamberi, ju një fundit, sallallahu aleyhi wasallem, shokve ti, po edhe vetë ponon të shumë për gjenet, dhe ishte përmaluar shumë për gjenet, sepse për gjenet ishte krijuar, dhe në këtë formë i edukoj edhe shokët e ti, për atërsive të gjitha ta shokë, të bekuar, Zoti pas qeni knaqër me ta, ku lexojmë për biografinë e tyre, ngra dhe burra, mashkë dhe femra, pleqë dhe tri ishin përmaluar dhe të malëngjyrë shumë për gjenet, dhe fjala gjenet kishte të këta një peshë shumë të madhe, një ndikim shumë të madhe në zemrat e tyre, e cila fjalë u azbut të zemrat, fjalë ke cila ndikante dhe loti me rjedhë, fjallë ke cila ndikante që jetin e njeriut më ndryshuar krejt, më smidhim të kur gjo për hatër të madhe të Allah për qatë gjenet, më smidhim të kur gjo nëse është nevoja edhe jetin me dhanë për gjenet, edhe pasurin me dhanë për gjenet, edhe shëndetin me dhanë për gjenet, edhe familjen me dhanë për gjenet, kam për qëllim më prish me familje që është kanë dollë, të shokët e pejgamberi gjatë periudhës me kasën veçanti alayhi salam, pun nga një herë edhe një periudhën me dinase pasi është shpërngullur, për gjenet, gjithë gjo që ka kam pasur në duar të tyre, ka qenë gjendje me sakrifiku dhe me dhanë, sepse kanë kuptuar definicionin e ardhjes e tyre në këtë dynja, ne jemi bejt e dynjas të krijuar për gjenet. Pra,
bëho bir i gjenetit më së bë bir i dunjas. Shka të thotë se mas jetën këtë dunja si kur me jetu për gjithmon, por jetën këtë dunja si kur se ki me vdek nesër dhe ki me shkua në gjenet. Me fjallë tjera mëse hëm gjenetin për dunja, mundohu me marë gjenetin në përmjet kësaj dunjaje, sepse gjenetë është sani shtrajt, sani ëmbel, gjemët i cilën Allah i madhruar, mësë shumë të ndëran rëbë të ti, është dharata zotit, e kanë hadith pejgamberit aleyhi salatu vë selam, ela inë silat Allah il ghalje, ela inë silat Allah il gjenne, mali zotit është i shtrajt, është i qmushëm, mali Allahut është gjenneti, la ilaha illallah, është gjenneti, e pejgamberi aleyhi salam, në ka të regu se në gjennet ka, që ka syni njeriu, që ka pa kur, që ka mendje ti si ka shku kur, që mund të kejtë diqka të tilë, dhe që ka veshë njeriu nuk ka një për diqka të mirë, të njajshme asë njëherë në gjennet, ku i vetëmi Allah e ka kryuar, dhe vetëm aje dinë se që ka kanë të pëjtë mirave të shumëta që ka pregaditur e me emrin Allahu Azza wa Jall, ata të cilet janë agjerushëm dhe agjerojnë këtë muaj Ramazan, janë dashamir të gjenetit dhe janë të krijuar për gjenet dhe janë të përmaluar për gjenet, ata të cilet rrinë pa hungër dhe pa pi gjatë muajt Ramazan për fjallin la ilaha illallah, për hirtë madhe të zëtë, rrinë pa hungër, për balë kësajna me hungër dhe me pipe të mirave të Zotit që ka krijuar Allahu në gjenet të bareke wa taala, me pipe i kronit pejgamberit alayhi salatu wa salam ditën e kiametit, e që ka në hadith pejgamberit alayhi salam se ai i cili pin pe kronit pejgamberit alayhi salam një të pim, ai nuk u qëtohet më kur asnjëherë, po qëtohemi dhe pontohemi, po na kap etja dhe uria në Ramazan për mësme në kap etja dhe uria në ditën e gjykimit dhe për me qëtë në gopur kur të futemi në gjenet, atje me hongër dhe me pi, atje nuk kem agjerim, atje nuk kem nevoj për namaz, atje nuk kem lodhje, atje nuk kem nevoj për me dhanë për i materit mirave materiale, as me dhanë nga mundi i jonë, as nga psiqika jonë, për kemi vetëm i vjelë, fryte dhe të mirat e punëve tona, të cilat i kem bo për Allahën Azza wa Jall. Andaj, nëse javlen njëriju me punu për diçka në këtë dunja, javlen me punuar për gjenet, pra të punojmë shumë vëllezër dhe motra për gjenet, e të lumt në të lumt që jena musliman, dhe dim Zotin hak, e dim Ramazanin hak, knaqim me Ramazan, ani pse lodhim në realitet në fakt fizikisht, po shpirtërisht knaqim, kur e kuptojmë gjenetin atje i cili na pret, kur e kuptojmë të mirat e shumta të cilat Allah i ka përgatitur për neve, të përmallohemi shumë për atë gjenet, sepse sa më shumë ta dojmë gjenetin dhe të përmallohemi sa më shumë për gjenet, aq më modest do të jem, aq më të përkushtuar ndaj dinit të Zotit do të jem, aq më dobishëm për shoqëri do të jem, aq më devotshëm do të jem dhe aq më ngritur te Madhi Allah te bareke ve taala do të jem. Allahu qoftë i kënaqur me neve ya rabbel alamin gjatë këtij muaj Ramazan, e qoftë i kënaqur me neve edhe pas muajit Ramazan. Allahu na nxjerr neve nga muaji Ramazan të pastër nga mëkatet, të filtruar, të ngritur shumë lart. Allahu na shënov dhe na definov në listën atyre të Zotit është i kënaqur me ne dhe na i pushoft shpirtat tonë dhe trupat tonë në xhenetet e tij, të cilat gjerësia e tyre është ardhu samavati wal ard, gjerësia e tyre sa qiell dhe toka janë përgatitur atë gjenete për njerëz të devotshëm. Allahu na bëj për atyre që janë të devotshëm dhe i shijojnë ato të mira të mëdha të Allah Azza wa Jall. Lusim Allahun e madhruar që të na bashkëjë të gjithëve në gjenetet e tij, e të na bëjë haram xhehenamin fytyrave tona, trupit ton, prindëve tonë dhe neve dhe gjithë muslimanve ya rabbel alamin. Allahu na pranof këtë agjerim dhe të nadhërime dhe ibadete cilat i bëjmë për hirtë madhe të Allah Azza wa Jall. Zotish përbleft. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you.